Metet vota prokë që zëja miratoj edhe ndryshim në rregullat zgjedhore, fushata e zgjedhjeve dhe njoftimi për ngjarjet politike. Antari KQZ Sami Hamiti tha se me ndryshimin e kësaj rregullore përkufizohet sakt çështja e përfshirjes së fëmijëve në fushata zgjedhore. Gjithkohë në fushata fëmijët nuk përdoren aktivisht, por në fushat me prindin, duke përfshirë pej presidentëve. Tash po flasim Bill Clintoni kur u zgjedh u koni ri dhe ka pas qelse gjithë me të përdore ka dalin fushat. Ama nuk është çështje që mund, po ka qenë keq e rregulluar me rregull zgjedhore dhe unë falenderoj drejtorin e zyrës këto që ka bën një propozim dhe ka analizuar gjëra gjatë edhe të drejtat e fëmijëve, ligjin për të drejtat e fëmijëve edhe ka marrë edhe shembuj të tjerë nga rregullat zgjedhore. Antari KQZ Adnan Rustemi tha se kjo rregullore nuk është që të menjanohen gjobat e partive politike, por që të definohet mënyra e pjesëmarrjes në fushata e tubime të të miturve. E vërtetë është që shumë gjoba janë shqiptu nga PZAP në zgjedhjet më pashme për shkak të ngurtësisë që ka pas për kufizimi në rregullën e më pashme. Edhe kur e ka vendosur KQZ-ja këtë kufizim e ka pas qëllimin më të mirë, por nuk ka qenë mjaftueshëm e qartë, domethënë sepse ka qenë shumë thjeshtë e përkufizuar ose më saktë e përgjithësuar që në asnjë mënyrë nuk lejohen fëmijët. Po, të miturit nuk duhet të lejohet që të përdoren në fushata në mënyrë aktive, apo madje të keq përdoren, qoftë për të shpërndarë produkte mediale, qoftë për me kry shërbime e aktivitete e punë të fushatës. Edhe antarët të tjerë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhanë vërejtjet dhe sugjerimet e tyre për ndryshimet në rregullore.